Sot objekt të reportajit tonë kemi bërë një nga luginat më të bukra dhe lumin përkatës në Shqipëri, kjo është lumi i Drino dhe lugina përkatës. Ky lum dhe kjo lugin është e dyta më kryesorja në jug të Shqipëris pas luginës Vjosës. Është një lugin shumë e veçantë me shumë potenciale. Lumi fillon rjedhin e ti në teritorin grek dhe kryon fillon atje ta kryoj luginin. Dhe pastaj futet në territorin ton, aty ku ne kemi edhe zonën që ndajm kufitare me Greqin, afër Kakavis, e vazhdon pastaj bashkohet me lumin Vjosa afër Tepelenës. E tërgjatësia luginës arrin rreth 80 km, ku 20 km e para janë në territorin grek dhe pastaj 60 km është gjithë kjo lugin, pra që shtrihet këtu nga Gjirokastra ose nga kufiri siç tha me Greqin derisa bashkohet me Vjosën. Interesante është dhe mënyra e formimit të luginës. Ne këtë e quajmë lugin tektoniko-erozive. Pra, dy faktor kryesor kanë ndikuar në formimin e luginës. Së pari, këto lëvizje tektonike, këtu kemi një thyrje, një qarje, një linjë fuqishme tektonike midis dy vargmaleve kryesore që e rrethojnë luginën ose e shoqërojnë luginën nga dy krahët. Faktori eroziv ka të bëjë me ardhjet e materialeve të ndryshme nga shpatët e këtyre maleve, sepse nëse malet ne i kemi në shkëmbi gëlqëror, në shpatët e tyre na delin flishi dhe molasat. Dhe këto e materialet shkrifta, cilet në, si rezultati aktivitetit të ujrave dhe rëshqitjeve tjera, kanë modeluar ose kanë bushur luginën e lumit. Luginën e modelojnë shumë dhe këto rëshqitjet nga shpatet e maleve dhe duket shumë mirë këtu shembulli, krijim taracash e tjera. Pra lumi, aktiviteti lumit nga njëra anë dhe këto efektet e ansore të themit të shpateve të maleve i kanë dhe formën kësaj lugine e cila ka një gjërësi goxhat madhe, lëviz nga 300-400 deri në 2-3 km dhe më shumë në këtë pjesën e më të gjërë të saj dhe pastaj vjen e ngushtohet në atë që quhet fshati Hund Kuq, nga aty lugina pastaj bëhet e thellë. Në pjesën e sipërme ka formën, po të diskutojmë të profilin tërthor, ka formën një govate, në? Pra shpate të thepisura, por fundi është goxha i sheshtë pastaj. Ndërsa para se të bashkohet me lumin e Vjosës, aty lugina merr formën e V-s, një shkronjë V, pra bëhet shumë e thellë dhe shpatet e maleve i vijnë shumë afër luginës. Në pjesët më të zjeruara të saj kuptohet krijohen dhe zonat më të përshtatshme, këto taracat lumore, ne kemi ja tre nivele taraca ashtu dhe pikërisht në këto gjërsi dhe në këto taraca është dhe pjesa më e rëndësishme e luginës, ku janë krijuar dhe fushat, cilat shfrytëzohen mjaft mirë për nevojat bujqësore dhe historikisht lugina ka përbërë një aks shumë të rëndësishëm, qoftë të vetë zhvillimit zonës, ashtu dhe për lidhjen me zonat të tjera. Interesant janë dhe këto ndërtimit, si që thamë, geologjik i gjithë zonës, për shembull ne kemi gëlqërorët e malit të gjërë, është një masiv shumë i madh gëlqëror, dhe si që e kemi përmend shumë herë, efekti i rëndësishëm në këto gëlqërorë është se në ato depërton ujë dhe ato shërbejnë si depozitat, ta quajmë të mëdha, të mbushura me ujë, edhe ilustrimi më i mirë është dalja e burimeve karstike,
qoftë nga ana perëndimore e malit të gjerë ku dal burimi fuqishëm i syrit kaltër dhe një sër burimesh tjera, në atë rrezën ku ndodh kontakti midis gjyqërorëve dhe materialeve tjera, flishit, qoftë në këtë anë ku kemi viruar, dhe këtu kemi këtë kontakti në rrezën e malit, aty ku bashkohet mali me luginën, themi në rrezë të malit të gjerë, ku ndodh ky kontakti me flishet, molasat që ne përmendëm, pikërisht u dalin ujrat ose burimet e viruas. Mund na shpjegoni pse burimi i virojt fahet gjatë verës, nërsa i syrit kaltër që është si të është antipodi i virojt, a i vazhdojnë gjatë gjithë vitit? Kjo është një pyetje shumë e rëndësishme dhe një fenomen shumë interesant, edhe shumë pyesin si ka mundësi që syri kaltër ka gjithmonë ujë, ndërsa virua në kohën gusht, shtator, në pjesë më thatë vitit të shteron. Kjo lidhet me rënjen e shtresave të gëlqërorëve në malin e gjerë. Pjersia më e madhe e këtyre shtresave, drejtimi i tyre është drejt rënja drejt perëndimit. Pra ujrat që mblidhen në mal kanë më shumë tendencë të shkojnë drejt perëndimit dhe prandaj duke pas këtë tendencë rënje uji rrjedh më shumë në krahun tjetër dhe më në vazhdimsi. Ndërsa në krahun këtej ku ana lindore nuk ka këtë pjersi shtresave, atëherë nuk vjen ujë në vazhdimsi, sidomos gjatë periudhës së verë të vitit. Prandaj viruan e kemi të thatë liçenin gjatë gushtit, shtatorit, tetorit, siç thamë, vetëm kur fillojnë shirat të dimrit, atëherë fillon mbushet dhe kjo anë, pra mali grumullon më shumë ujë dhe ka ujë për të dy anët, si më thanë të ti. Dhe duhet themi që këtu është dhe faktori klim, një faktor shumë i rëndësishëm, ha? Jemi në një lugin, nuk jemi shumë larë ka nivelli detit, dhe pikërish kjo pozicioni luginës mes këtyre varg maleve, bën që masat ajrore që vinë këtu kapen si në ngras, themi, ha? Qëndrojnë bi këtë lugin, dhe prandaj lugina merë goxha reshje. Ndodh fenomeni i kondensimit dhe i blokimit ta quajmë të këtyre masave ajrore pikërisht në këtë luginën e Drinut, dhe prandaj kemi një sasi të konsiderueshme reshjes, tu arrim deri 1700 mm reshje në vit, sidomos në stinën fundi vjeshtës dimri deri fillim pranverës, tu bie një sasi shumë e madhe reshjesh, edhe është një tregus tjetër, sidomos për Lumin Drino, furnizues shumë i mirë, sepse nuk kemi shumë rrjedhje sipërfaqësore, kemi disa degë të vogla, por rrejsh më shumë se sa lumej që shkojnë derdhe në Lumin e Drinos. Për ndryshe rrjedhjet sipërfaqësore janë të pakta, prandaj dhe shpatet e luginës janë me pak bimësi. Nuk kemi shumë, qoftë ndërtimi gjeologjik kulturorë, sidomos qoftë dhe mungesa rrjedhjeve sipërfaqësore bën që bimësia të jetë relativisht e varfër në këtë luginë. Mendoni se është 100% kështu, domethënë nuk ka patur ndërhyrje nga dora e njerëzit, flas jo vetëm në vitet e fundit, po edhe në shekuj. Sepse vende shikojmë breza pishash, breza dushku, ndërkohë që shumica e territorit është e zhveshur. Padyshim që faktori njëri ka qenë gjithmonë një faktor me ndikim shumë të madh, sikudo në Shqipëri aq më tepër në këtë luginë, që kjo luginë është banuar shumë shpejt, dhe pra ka qenë një akt shumë i rëndësishëm i kalimit i lidhjeve me pjesë tjera drejt Greqisë etj. Kështu që për njerëzimin nuk është rasti që këtu ka filluar shumë shpejt jeta, ne kemi qendrat shumë të hershme si Antigonea, një nga qytetet shumë të hershme ose në ato që mbajtën emrin e Iliri të gjithë zonës etj. Dhe patjetër njeriu me aktivitetin e tij ka ndikuar në mjedis sikudo, prerja e pyjeve që kanë herë dhe ka ndikuar në mbjelljen, kultivimin, rritjen e bimëve të caktuar, pëllëzimet si thosh, por ke shumë drejtë që ndërhyrja e njeriu është një nga faktorët kryesorë që ka hequr dhe atë bimësi natyrale për nevojat të ngrohjes, për nevojat ndërtimeve, të banesave, etj. Nuk duam ta demonizojmë rolin e njeriu, se tek e fundit i bie që të bëjmë vetvrasje nëse e faktorizojmë globin nga njeriu. Përkundrazi, ju e thatë shumë bukur që domethënë roli i njeriu është sa pozitiv, po edhe aq negativ, po gjithmonë duke shërbyer vetvetes apo jo. Patjetër, gjithë ato resurse që na ka falë natyra janë për të mirën e njeriu, që ai të shfrytëzoj. Problemi është si i shfrytëzon. Nëse njeriu vendos ato bilancin e duhur ose marrëdhëniet e duhura me mjedisin dhe i shfrytëzon në mënyrë të mirë ose për një kohë gjatë ose në për atëherë ato patjetër që i shërbejnë. Problemi është kur ndërhyhet
keq kur ndryhyhet gabimisht, siç ka ndodhur shpesh fatkeqësisht tek ne, qoftë me prerjen e pyjeve historikisht për nevoja drusore etj etj, qoftë me ndërtim, hapjen e shumë tokave të reja gjatë periudhës komunizmit dhe u prishën shumë nga këto sipërfaqet pyjore, qoftë pas 90-s që përsëri për nevojat të lëndëve drusore, tregtisme to etj, gjitha këto faktorë kanë ndikuar padyshim në këtë situatë aktuale. Po një nga faktorët besoj se është edhe instalimi diktaturës në Shqipëri për 45 vjet edhe zhveshja e qytetarit nga e drejta e pronës private. Që rol ka luajtur instalimi diktaturës në këtë drejtim? Pa dyshim, kjo është heqja e pronës njeriut, është vetvrasje në një farë mënyrë ose ta bësh atë njerit ta zhveshësh nga ajo që e identifikon në një farë masë. Dhe kjo ndikoi shumë në Shqipëri, ku do në Shqipëri, edhe në zonën ku ndodhim, kur shteti shtetëzoi çdo gjë, ai mori njeriu çdo gjë dhe ai njeriu që ngeli pastaj themi i zhveshur nga prona dhe nga shumë drejta tjera, do t'i drejtohej natyrës, shumë më tepër se sa normalisht siç do ishte. Po këtu ndryshoi struktura në vend banime, këtu shumë efekte që do t'i vini nuk tjetërsua, si me thënë, çdo gjë që kështë bënte me një rjedhje normale, dhe ky njeri pastaj, njeri u i ri që u quajt i socializmit, pas 90-s i kështë humë orientimin për të ditur vlerat vërtet që ka natyra dhe shumë tregus të tjerë, dhe ndodhja e periudha e vështire tranzicionit, ku gjithashtu pati shumë shpërfytyrime të themi nga një ecuri normale. Pra efektet e komunizmit, për fatë keq në ndjejmë dhe sot, ku do ku shkojmë. Profesor, desha të ndalemi të një aspekt të ndikimi që ka gjeografia të tiparet e jetës urbane. Më thënë, mua më duket se Lugina e Lumit Drino është një nga ata shembuj ku njëri është përshtatur më së miri me atë që i ofron natyra. Dhe këtu me bollëk është guri, apo jo? Pa tjetër, kjo është një tjetër tregus, dhe ne nga pikpamja gjeografike i klasifikojmë zonat për shumë mundësi, për shumë drejtimet, veçanta, specifikat që kanë ngulitur, si me thënë ato tiparet e zonës, jo vetëm nga pikpamja natyrore, por dhe nga pikpamja urbane, ndërtimit vendbanimeve e tjera. Dhe kjo Lugin tipike ka qenë historikisht materialet ndërtimore që mundëson të kjo vendbanimeve këtu. Dhe këtu materiali kryesor ka qenë guri, prandaj gjirokastra që është kryeqendra e këtyre ndërtimeve, po dhe shumë vendbanime tjera rurale apo Libohova si qytet më i vogël në këtë zonë, material kryesor ndërtimor kanë gurin. Guri që përftohet nga rrasat të... Gurit, për shembull, mali i gjerë ose dhe shumë zona tjera ne janë këto rrasat që e gurit që janë gati të gatshme për të përdorur. Dhe jo vetëm guri për ndërtimin e mureve, po ato dhe për çatinë, për mulesat e këtyre. Prandaj është krijuar një traditë shumë e hershme në këto ndërtimet në formë guri dhe i dha një fizionomi, një tipar shumë specifik gjithë zonës. Edhe druri, guri, këto janë materialet kryesore ndërtimore, por të një përmasave në shtëpinë gjirokastrite ne nuk e gjejmë në përmasat e saj në asnjë vend tjetër në Shqipëri. Është e periudhës mesjetare, ka ndërtime të ngjashme, po në përmasa shumë të vogla, po ndërtosh një qytet të tërë, siç është Gjirokastra me gur, qyteti pra. Edhe rrugët madje. Rrugët çdo gjë, prandaj quhet qyteti i gurt. Kjo është një rand dhe banesa gjirokastrite, e cila është një kështjellë në vetë ta quajmë. Këto janë ato të veçantat që kanë bërë Gjirokastrën të ketë një emër shumë të ngjuar dhe të bëhet dhe pjesë e UNESCO-s, që nga viti 2005 ne kemi Gjirokastrën një ndër tre qendrat urbane ose qytetare që janë përfshirë në listën e UNESCO-s ose në atë listën e trashëgimisë botërore. Unë do doja të sillja edhe shembuj të tjerë të përdorimit të gurit përgjatë Luginës. Shembulli i parë është ky që po shfaqim në ekran, është kjo udhë vjetër, udhë lasht. Juve ju kam dëgjuar kur shpjegonit në vitin 94 studentëve gjermanë kemi qenë bashkë në një udhtim
edhe u tregoni që kjo është një rrugë karavanesh apo jo. Një nga sfidat të Luginës ka qenë lidhja me detin ton, me Sarandën, me pjesën tjetër, me pjesën perëndimore. Pra përveç aksit kryesor që e çon dhe drejt Janinës, lidhja me Sarandën ka qenë me Delvinën dhe Sarandën. Delvina ka qenë më e rëndësishme dhe se Saranda, por lidhjet tregtare kanë qenë një domosdoshmëri. Dhe atëherë e vetmja mundësi ishte kalimi I këtyre qafave, dhe një qafa kryesore që lidhte Luginën e Drinës me Delvinën dhe detin pastaj ka qenë qafë Muzina. Por, deri në fillimin e luftës parë botërore, nuk ka pas rrugë normale për të lidhur me automjete e tjera. Kështu që I vetmja mundësi ishte kalimi këtyre qafave me karavanet. Dhe tregtarët atëherë parazgjithash, por dhe për nevoja tjera u krijuan këto rrugët e karavaneve, që me mushka, me kuaj, çfarë kishin mundësi, këto kalonin këto qafat, siç është rasti I Muzinës, ku dhe sot e kësaj ditë është rritur një fragment mirë I aksi dhe mënyra jo thjesht kalim, po dhe ndërtimi I rrugës me muret pritëse etj. Dhe ato do janë dëshmi shumë e qartë e kësaj periudhe mesjetare, sidomos që tregtia mori rëndësinë e veçantë. Ose siç është rasti I kësaj ure prej guri, duket si ure e kohës mesjetës. Patjetër, edhe kjo është shekulli 17-18 kur u frikizuan sidomos qendra të tilla si Libohova apo dhe shumë fshatra të tjerë për të ardhur në Gjirokastër për pas kontakt me kryeqendrën e gjithë këtij rajoni, atëherë u nevojit ndërtimi I këtyre urave të tilla mesjetare. Gjithashtu këto ura kishin edhe një funksion tjetër, aty që ndronte edhe ai që mblidhte taksat për banorët që vinin në trek, për me baktit që kishin e tjera, ishte vendi më I mirë, ishte e dogana, të themi. Dhe aty ishte donte s'donte, ishte vendi ku ishte më e mundshme për ti mbledhur këto të ardhura që kurmulloheshin atë kohë. Edhe nga pikpamja e përbërjes etnike, çfarë mund të thuhet? Po, edhe nga përbërja etnike, kjo zonë, popullsia e kësaj zone paraqitet alarmishme, do të thosha, që përveç popullsisë shqiptare që përbën shumicën në këtë rajon, kemi edhe pakicat kombëtare ku ajo grekja është kryesorja ose në numër ose në prezencën e saj më të madhe, sidomos me vend banimet. Ne kemi shumë fshatra në zonën e Delvinës, Sarandës, deri në Konispol, ku Konispoli pastaj është tërsi shqiptar, po disa nga ato fshatrat, dhe gjithë kjo zona e Dropullit, fshatrat në rrezën e malit me gjerë, për gjatë aksit që na çon drejt Greqisë, drejt Kakavisë, të janë tërë fshatra ku banon, jeton popullësia e minoritetit grek. Po pastaj se sa është në numër kjo popullsie, këto janë tema që është vështirë të flasësh, por vendbanimet janë interesante, dhe kjo bashkjetesa ka qenë dhe mbetet një sfidë dhe një element shumë I rëndësishëm. Kur këto minoritetet, se këtu kemi edhe shumë prezente popullsinë arumune, këto vlehet që I quajmë gjithë zona e lungjërisë e shumë fshatra të tjerë, janë këta plektore, ato që u morën shumë herët me plektorinë, kemi praninë edhe të komunitetit rom ose të minoritetit rom, pra ka një, siç thash, një larmi dhe kur këto minoritete bashkjetojnë siç duhet me popullsin, me shumicën, ato nuk përbëjnë problem, po përbëjnë një pasuri, sepse kanë veçantat e tyre në kulturë, në histori, në gjuhë, e gjitha këto duhen rujtur, duhen të ekzistojë kjo bashkëtesa që tham ose ky mirëkuptim midis grupeve të ndryshme etnike. Profesor, me qenë se fokusi ynë vazhdon të jetë gjeografia, ne me gjithë se si dy fjalë mund t'i themi edhe për pikat më të veçanta turistike. Duhet ta themi që historikisht kjo zonë në NAK, përsa I përket aktivitetit ekonomik, ka qenë kryesisht zonë bujqësore, blektorale, trektare. Vjetë me kalimin e kohës, vizitorët gjithmonë kanë pas interes për të ardhur, për të njohur këtë zonë, mos për shembull kohën Ali Pasha të Pelenës, Lordi Byron që një ndër vizitorët më të rëndësishëm këtu të asaj periudhe, dhe pastaj me kalimin e kohëve zona do bëhet gjithnjëherë më shumë tërheqëse për vizitorë të ndryshëm, qoftë studiues që kishin interes në këtë takimin e midis Greqisë dhe Shqipërisë, por edhe më tej pastaj për vlerat e veçanta historike, kulturore që përmban zona. Ndodhur dhe shumë afër me qendra si Butrinti,
Finiqi, Antigonea, këto qendrat shumë të hershme, vendbanimet e hershme ilire, pastaj ndërtimi këtyre qendrave, vendbanimeve të rëndësishme mesjetare, para zgjithash Gjirokastra, Libohova, etjere, etjere, dhe shumë fshatra, cilat paraqesin gjithashtu të veçantat e tyre, kjo agroturizmi që i quajmë, zona e lungjëris, për shembull, ku gatimet e veçanta, gastronomia, mënyra jetesës, peisazhi shumë i bukur, produktet bio të këtyre zonave, gjithë këtë e bëjnë sot një nga zonat më të kërkuara nga pikpamja turistike.